Autoriteti i medias audiovizive shtu në sërish afatin e ndërprerje së sinjalit analog në qarkun e Tiranës dhe Dursit. Pas kaosit të kryuar në muajnë shtator, kur sinjali ndërprej dhe qindra qytetarë u dyndë në dyqane për të blerë dekodrat e nevojshëm, ama e shtu afatin për në 15 janar. Por sërish, qytetarët ende nuk janë pa isru me dekoder dhe kjo ka detyruar autoritetin të caktoj një shtatorin e ktiviti si afatin e fundit për ndërprerjen e sinjalit. Ama mba në konsiderat se në qarqe Tiran dhe Durës është përshëndruar numër mi madhi banorve dhe evidentohet, bazuar në të dhënat e deritanishme nga operatorit ekonomik, trektar, se ende nuk është siguruar sa si e mjaftueshme dekodrave të tipit DVB të dy. Ama vion të nëzis operatorit e tregu që të sigurojnë sa si e mjaftueshme të këtyre pajisjeve, me qëdhim finalizimin e këti objektivi në qarqe Tiran dhe Durës. I Një tjafat do të zbatojt edhe për qarku në Vlorës, ku ama njëfton se janë dezur transmitimet numerike të operatorit publik dhe të disa prej atyre private kombëtare, prej të cilave ofrohet rreth dy fishi kanaleve televizive papages për ato familje që janë paisur me dekoder DVB-T2.